Ja si kthehet Zhaklin Lekatari, Tea Trifonit në lidhje me Luiz Ejllin. Për më tepër ajo ka treguar se çdo situatë ndodhur në shtëpinë e Big Brother VIP Albania nuk duhet të përfshihen protagonistët në pjesën e Luizit, sepse ato jo që nuk janë duke bërë lojën e tyre, por janë duke ardhur pas vallës së Luizit. Prandaj do t'ju lutesha të vazhdoni lojën tuaj dhe të mos i jepni shumë rëndësi Luizit. Për faktin e vetëm se ato e nxjerrin hero dhe ju dilni në anën tuaj më negative. Kanë qenë këto disa nga fjalët përdorura nga opinionistja Zhaklin Lekatari në lidhje me këtë situatë. Ndërkohë për sa i përket dhunës, ajo ka treguar se është patolerueshme në të gjitha format dhe është më së lumtur për vendimin e Big Brother për të ulur lek nga çmimi i madh për gjithë ato që bëjnë të tilla fjalë negative.